Trëndafili e egër të shpëton jetën, ja si ta përdorni për të trajtuar këto tre probleme. Kokrat e trëndafilit e egër janë një nga bimët medicinale më të efektshme me fuqi të mira për organizmin, që sjellin një sër lehtësimesh për të dhe gjithashtu ofrojnë mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj nëse dini si t'i përdorni dhe kur duhet t'i bëni pjesë të dietave tuaja të përgjithshme. Kokrat e trëndafilit e egër thahen dhe janë të gatshme për të përcjellë të gjitha vlerat e tyre të pakrahasueshme të njerëzit, kryesisht në formën e çajit. Me qindra familje shqiptare kanë aktivitet jetësor mbledhjen e trëndafilit e egër. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Por edhe të bimëve të tjera mjekësore të cilat pas grumbullimit kanë si destinacion eksportin, por edhe tregun vendas. Trëndafili e egër ose Rosa canina ka vendlindje në Europë dhe në Shqipëri, dhe është një nga vendet më të bekuara vendi jonë me këtë super bimë. Kjo shkure e egër është me degë gjëmbore që arrin deri në 4 metra lartësi. Ka një rrënjë të gjatë dhe fibroze. Degët e saj çelin gjithashtu edhe lule të veçanta, të cilat janë të bardha ose ngjyrë roz, nga 5 deri në 7 petale nga fillimi i pranverës deri në fillim dhe mes të verës. Kokrat e trëndafilit të egër kanë një përdorim të gjerë medicinal. Ato janë të pasura me vitamina, acide yndyrore, antioksidant, madje përbëjnë edhe një metodë domethënëse të përfitimeve të vitaminës C. Kokrat e trëndafilit e egër mund të përdoren gjithashtu edhe si çaj. Mund të bëhen në reçel ose marmaladë dhe mund të përfshihen në shumë ushqime të tjera. Varieteti i tyre i thatë përdoret në çaj dhe kryesisht edhe është më popullori. Sipas Step to Health, në këtë video do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i trëndafilit e egër në dietën tuaj. Ai është i pasur plot me antioksidant. Këto kokra që kanë në përmbasa të qershive janë thesari vërtet për organizmin tuaj, të cilët mund t'i japin shëndetit një zgjidhje mjaft të mirë ushqyese në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Përfshirja e trëndafilit të egër në mënyrë të rregullt në dietën tuaj mund të zgjidhë edhe t'i jap shumë vlera për shëndetin. Këto kokra janë gjithashtu një zgjidhje shumë e pasur e vitaminës C, një antioksidant shumë i fuqishëm për mbrojtjen e shëndetit në betejën kundër komplikacioneve. Ato përmbajnë karotenoide dhe substanca të tjera bioaktive, të cilat pasurojnë trupin me antioksidant. Janë një zgjidhje shumë e mirë lehtësuese kundër luhatjeve të sheqerit në trup. Ekspertët e bimëve mjekësore në Turqi e kanë përdorur shpesh trëndafilin e egër si një zgjidhje për të lehtësuar edhe problemet dhe inflamacionet e sheqerit në trup. Shkencëtarët në Universitetin Gazi kryen disa eksperimente për të ekzaminuar rolin e trëndafilit e egër në parandalimin e këtyre simptomave dhe vunën në dukje se ekstrakti etanol të trëndafilit e egër shërben si një antioksidant hipoglicemik dhe antidiabetik. Rezultatet e eksperimenteve i bën ekspertët më optimist në përbërësit që gjendet e trëndafili i egër edhe për vlerat të mira kundër luhatjeve të sheqerit në trup. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë edhe në parandalimin e problemeve të lëkurës. Kur lëkura e njeriut lëndohet nga rrezet e tepërta të diellit, do të krijojë terren për melanomën, që është një nga problemet më të dëmshme të lëkurës së njeriut. Sipas shkencëtarëve japonez, përbërësit e trëndafilit të egër mund të kenë efekte të mira pozitive ndaj enzimave dhe proceseve të prodhimit të qelizave të dëmshme, dhe mund t'japin një lehtësim më të mirë ushqyes kundër këtyre komplikacioneve. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë edhe në punën që jep shëndetit të zemrës. Trëndafili i egër përmirëson shëndetin e zemrës të personat obez. Sipas të dhënave, trëndafili i egër ul nivelin e tensionit të gjakut dhe kolesterolit të keq. Si rrjedhoi, trëndafili i egër ul shanset për sëmundjet vaskulare dhe problemet si pasojë e këtyre komplikacioneve. Studimet që bën te njerëzit mbi peshë që kishin nivele të larta të kolesterolit dhe tensionit të lartë u zbuluan për rolin pozitiv dhe superior të trëndafilit e egër krahasuar me ilaçet farmaceutike që përdoreshin në trajtimin e këtyre dy simptomave. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë ushqyese edhe për ata persona të cilët luftojnë edhe me ftohjen e tepërt të trupit të tyre.
Trëndafili i egër është një nga produktet më fantastike në mbrojtjen e shëndetit, në mbajtjen larg të komplikacioneve dhe gjithashtu në reduktimin e problemeve të trupit. Gjithashtu ai është i pasur me vitaminën C, si rrjedhoi mund të përdoret edhe si një recetë ndaj të ftohtit dhe komplikacioneve të tij. Për më tepër, trëndafili mund t'i vinë në ndihmë gjakut dhe shëndetit tuaj të kockave. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë lehtësuese edhe kundër problemeve dhe shqetësimeve tuaja të lëkurës, dhe mund të mbajë shëndetin tuaj më të fortë dhe të largojë komplikacionet e saj. Përdorimi i ekstrakteve të trëndafilit të egër janë mjaft të mira në trajtimin e disa problemeve të lëkurës. Vajrat e trëndafilit të egër janë gjithashtu terapeutik. Shuajnë në njollat e lëkurës dhe hidratojnë dhe skuqjet e saj, dhe zbusin gjithashtu edhe shenjat të një pasnjëshme të tyre. Vaji i trëndafilit të egër gjithashtu është një produkt shumë i mirë kundër problemeve të lëkurës suaj. Ai trajton edhe çrregullimet e stomakut. Trëndafili i egër mund të përdoret për të trajtuar çrregullimet e stomakut, spazmat, irritimet dhe ulçrat. Kryesisht është të përdorur si një tonik për stomakun dhe për tretjen. Ai ka qetësuar dhe trajtuar problemet e simptomave si diarrea, zorët, fshikza e urinës dhe infeksionet të traktit urinar. Ai do të forcojë gjithashtu edhe sistemin tuaj imunitar. Trëndafili i egër është një prej elementeve që duhet të përdoren në mekanizma mbrojtës të trupit. Parandalon infeksionet bakteriale dhe virale, lufton temperaturën, forcon imunitetin, lodhjen, rrit qarkullimin e gjakut në gjymtyr, rrit fleksibilitetin e qarkullimit tuaj në trup dhe gjithashtu është një zgjidhje shumë e mirë në shuajtjen e etjeve. Përdorimi i tij në mënyrë të rregullt dhe brenda normës të mbikëqyrjes nga eksperti do t'i japë një fuqi të mirë shëndetit tuaj. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë edhe në ndjenjen tuaj në zvogëlimin e ankthit dhe në rritjen e humorit. Trëndafili i egër ka efekte qetësuese që mund të ndihmojnë në uljen e niveleve të stresit, gjithashtu edhe të ankthit. Konsumi i çajit të trëndafilit të egër ose edhe përdorimi të vajit të saj mund të jetë një zgjidhje si aromaterapi që mund të nxjisë relaksin tuaj dhe të sigurojë një mirëqenie më të madhe të shëndetit, duke menaxhuar kështu shqetësimet të ankthit dhe problemet e një pasnjëshme që nxisin në organizmin tuaj edhe problemet e stresit. Do të mbështesë më mirë shëndetin tuaj të veshkave. Vetitët diuretike të trëndafilit të egër inkurajojnë gjithashtu largimin e mbeturinave dhe lëngjeve të tepërta nga trupi, të cilat mund të jenë veçanërisht edhe të dobishme për shëndetin e veshkave, duke nxitur kështu urinimin. Trëndafili i egër do të ndihmojë ndjeshëm në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Do të përmirësojë ndjeshëm sistemin tuaj të frymëmarrjes. Trëndafili i egër është përdorur prej kohësh në mënyrë tradicionale për të trajtuar çështjet të frymëmarrjes si kolla, ftohja, gjithashtu edhe bronkiti. Përmbajtja e lartë e vitaminës C lejon që të merrni këto përfitime. Ndaj shtimi i trëndafilit të egër në dietën tuaj sigurisht që do të citohet si një zgjidhje mjaft e mirë ushqyese në betejën kundër këtyre komplikacioneve, citon Step to Health. Trëndafili i egër është një zgjidhje shumë e mirë edhe kundër inflamacionit. Si një anti-inflamator natyral, trëndafili i egër mund të ndihmojë në reduktimin e inflamacionit kronik i cili lidhet gjithashtu me shumë komplikacione, duke përfshirë këtu diabetin, problemet e sëmundjeve të zemrës, gjithashtu edhe problemet inflamatore. Komponentët e tij të fuqishëm anti-inflamator do të lehtësojnë në këto komplikacione dhe do të nxisin të keni një organizëm më të fortë në betejën kundër shqetësimeve të tij. Nëse doni të menaxhoni më mirë peshën tuaj trupore, trëndafili i egër mund të jetë një zgjidhje. Shpesh mund të përfshihet në regjimin e personave të cilët duan të kenë një peshë më të mirë trupore. Ndaj, shtimi i kokrave të trëndafilit të egër në çaj ose në forma të tjera mund të cilësohet si një zgjidhje mjaft efektive kundër këtyre shqetësimeve, citon Step to Health. Ndaj mos nguroni ta keni pjesë të rëndësishme të dietave tuaja dhe nëse merrni medikamente të caktuara, konsultohuni me mjekun përpara përdorimit të tij. Vëmendje: ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme.
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë